Më saktë dje është evidentuar nëpër media, por kjo skem ka vite e vite që funksionon. Ka vite e vite që shqiptarët detyrohen të paguajnë për shërbime të cilat do duhet t'i marrin falas në spitalet publike. Ka vite e vite që individ caktuar me nënpetkun e mjekëve, por në të vërtetë janë vrasës, nuk i ofrojnë dhe nuk i japin shërbimin e duhur qytetarëve shqiptar. Është vrasëse të mendosh që individ të caktuar të cilët luftojnë me sëmundjen do të duhet të paguajnë dhe do të duhet të mos marrin për arsye korruptive shërbimin e duhur në spitalet publike. Kështu që sot dorëzova pranë Kuvendit të Shqipërisë kërkesën për interpelancë me Ministrin e Shëndetësisë për të dhënë shpjegimet përkatëse pse është lejuar kjo skem korruptive të funksionojë në jo vetëm gjatë kësaj periude, por në gjithë këto vite. SPAK dhe organet e drejtësisë do të duhet të angazhohen në një hetim të thelluar pse mungojnë medikamentet pranë onkologjikut dhe shërbimet e tjera spitalore. Është provë besimi për SPAK që kësaj problematike skandaloze të mungesës së medikamenteve, të mos trajtimit shëndetësor të duhur, të vjedhjeve dhe abuzimeve të japë përgjigje me forcën e ligjit. Për para se media të hiqte dritë e prokuroria të vepronte, Rama dhe Manasërliu e dinin mirë gjendjen, por nuk ndërmorën asnjë veprim në spitalin onkologjik. Brakiterapia dhe ortovoltazhi nuk kanë punuar për një kohë të gjatë në 2022-shin, duke i hequr të drejtën e jetës rreth 600 grave. Aparatura e kobaltit prej vitesh nuk vihet në punë, por qëndron në korridoreve të spitalit onkologjik si një dëshmi se jeta vlen shumë pak. Krimet në shëndetësi kanë emër dhe për të pasur drejtësi të vërtet, prangat duhet të kërcasin edhe më lartë në krye të punëve. Faleminderit.